Gati 7.000 fermerë kanë marrë kartën e naftës deri tani. Kontrolli për rreth 25.000 fermerët e tjerë aplikues vijon, për të parë nëse plotësojnë kushtin për të pasur një hektar tokë. Ka nisur shpëndarja e masave mbështetëse për fermerët, sidomos për naftën, sepse është një proces më i thjesht, sepse pas përfundimit të dosjes dhe verifikimit të dokumentacionit, pjesa tjetër është verifikimi që bëhet në teren, se ti unë mund të deklaroj që kam një hektar, por nuk e kam një hektar, dhe ai nuk e përfiton me masën e shpërblimit, përkundra si dhe penalizohet për një periud tre vjeçare. Por edhe këtë vit duket se do të vazhdoj problemi që jo të gjithë fermerët aplikues, edhe pse i plotësojnë kushtet, do të përfitojnë nga fondet e Ministrisë së Buqësisë. Ka dhe një problem tjetër i cili do të jetë masa e mbështetjes dhe të paratë që janë në dispozicion për skemën e naftës. Mendoj që qeveria do të realikoj fonde gjatë gjithë vitit dhe numri përfituesve do të arrijë në shifra që të kënaqshme për ta që do të mundësoj ndoshta dhe rimbursimin e përgjithshëm, ndryshe nga blegtoria që gjithë aplikantët që janë drejtuar skemës së blegtorisë, ata që plotësojnë kushtet do të përfitojnë gjithë. Puna vijon për të dhënë mbështetjen edhe për blegtorët dhe bletarët, ku deri tani janë përpunuar 80% e dosjeve të aplikimeve dhe janë kryer 2000 kontrole në teren.